Shtetet e Bashkuara të Amerikës parlamentojnë klasën politike në Kosovë, se nëse kuvendi nuk miraton gjykatën speciale, ky institucion do të krijohet nga OKB-ja. Deklarata është bërë nga kongresmeni amerikan Elliot Engel, nga foltori e kuvendit të Kosovës, i ftuar për ditën e deklaratës kushtetuese të dy korrikut 1990, ku deputetët e atëhershëm të Kosovës shpallën pavarësinë nga Serbia. Engel tha se ngritja e këtij institucioni nga OKB-ja nuk është në favor të Kosovës. So I don't believe the United Nations is particularly fair. Unë nuk besoj se Kombet e Bashkuara veçanërisht janë korrekte kur kemi të bëjmë me Kosovën. Besoj se do të ketë alternativë për gjykatën speciale nëse ajo nuk miratohet. Mendoj se do të jetë gjykatë e OKB-s dhe ky do të jetë problem i madh për Kosovën. Më 26 qershor Kuvendi i Kosovës nuk arriti kuoriumin për kalimin e amendamenteve që parashikonin ndryshimet kushtetuese, të cilat i hapin rrugë themelimit të gjykatës speciale. Kjo e fundit do të merret me hetimet e krimeve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Pas kësaj, kryeministri Mustafa dhe zëvendësi i tij Hashim Thaçi janë angazhuar për të takuar kokë më kokë çdo deputet për t'i bindur ata që të votojnë ngritjen e gjykatës, e cila do të ketë zyrat qendrore jashtë Kosovës. Kreu i qeverisë Kosovës Isa Mustafa i ka hapur rrugë dhe bisedimeve me partitë opozitare, duke kërkuar mbështetjen e tyre për gjykatën speciale.